përshëndes të gjithëve, ju falenderoj shumë, mos mikni, mos mikni, se duat ju shikoj të gjithëve. Ju përshëndes miqtemi të vegjël dhe sidomos të rriturit. Kam shumë qejf që dhe ata të na ndjekin në programin sot me Ketin. Ju përshëndes, keni kursyer shumë bukur. Vërtet. Duart Rokitje. Ju balerinët e Zysh Regjinës, Akademisë Dancës së Zysh Regjinës, jeni të shkëlqyer në një kohë shumë të shkurtër, përgatitët Xhamadani via via sepse sot është fest 17 shkurt 2008. Shpallja e pavarësisë së Kosovës është një festë e madhe. Festë e madhe për të gjithë ata që janë shqiptarët, domethënë për shqiptarët në Kosovë, jashtë Kosovës, për ne shqiptarët këtu dhe unë e di që edhe në shkolla, fëmijët kanë filluar festimet që më përpara. Unë ju falenderoj dhe njëherë, jeni veshur bukur, kërcyet shumë bukur. Me Duart Rokitje ju mund të largoheni se na kënaqët dhe i dhat kuptim fillimit të programit. Shpejt. Te Zysh Regjina me vrap. Miqtë e mi sot në studio, kam kënaqësin, do të flasim dhe më pasë, do të këndojmë, do të recitojmë për Kosovën, i përshëndesim të gjithash dhe njerë, dhe si do mësë fëmijet të cilët përgatiten vërtet në këtë ditë të bukur festive për Kosovën. Dhe kënaqësia ime më e madhe është që sot kam fëmijë të ardhur nga Lezhë, me një Duart Rokitje. I përshëndes me një Duart Rokitje, falenderoj ata që kanë ardhur sot në studio dhe në mënyrë të veçantë prindrit, po shoh mama. Janë disa mama aty, njëra më simpatike se tjetra. Një Duart Rokitje për mamat ju kanë sjellë këtu. Do të është herë e parë që vini në studio, më duket mua, kështu që ju mund të qetësoni, të rehatoni. Ndërsa unë po vi këtu për të prezantuar atë tipin, e dini ju, ai tipi që hyn dhe del se nga hyri se nga doli që e quajnë? Loli! Lojën që sjell Loli e dini. Urdhrao Michel, çfarë problemi kishe Michel? Mos afë tavolinën. Nuk e thyen Loli tavolinën. Loli mos na thyesh tavolinën, thon Michel. Ja, janë ke dy tavolinat. Loli, na ka sjell përsëri lojën që kemi bërë herët e tjera. Ka disa shkronja. Do të themi dy emra dhe të cilët i kanë shkronjat e barabarta. Ju do ngrieni dhe kush i bën më shpejt, janë lojrat që bënim dikur, bënin mama tuaj, prindrit tuaj, më i shkati, më i shpejti. Kush i vendos më shpejt? Michel, do nderojmë fëmijët që na kanë ardhur nga Lezhë, ti vjen zonë emision. Bravo Lezhë, më çardhë. Hajde zemër këtu, hajde ni të dy një herë pastaj ju, pastaj. Hajde ti zemër. Më çardhët juve këtu dhe përshëndetje juve kalamajtë njerëz që na shikojnë. Prit të prezantohemi. Si e ke emrin ti xhan? Noemi. Noemi. Sa vjeç je? 10 vjeç. Ti je në shkollën? Beslidhja. Jeni të gjithë në të shkollës Beslidhja, ju nduket? Po. Është edhe parë që vjen në studion e televizionit? Po. Pëlqen? Mirë është. Po më mësime si e ti? Shumë mirë. Dhe lënda jote dashur cila është? Dituria. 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 Që do me thënë do të përshëndesër dhe zyshën e dituris. Apo profesor, kush ju e përshim? Zysha Getina. Përshëndetë, aty të drita e kuqe. Po dhe me dalë? Zysha të përshëndes. Ti e ke emrin? Kleon. Kleoni, që arë klasë jetë? Në klasën e 4. Po të shkolla Beslidhja? Po. Lënda jo të preferuar është? Gjuha. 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 Që i nga bazonti me? Ja, jo. Gjuha. Gjuha Shqipe. Po, unë ka mendimin se kur di mirë gjuhën Shqipe, di mirë edhe mëson kolaj dhe gjuhët e tjera, për shëmbull. Po të them unë ty që ti di anglisht si do përgjigjeshti? Po. Oh, yes. Oke, që nësa mbajmë Lolin këshu, dhe më thonë që të rritë tani edhe në vëjë rëmoj, ti shko ande, e dashu, ti këtu. Edhe juve i kurajoni, kalzoni, ku është gërma, qëfar do gjenë, qëfar? Shiko, si quhet, kjo që thonë shkenstarët, ku janë yjet, qjeli, po, si quhet? Hapsirë. Hapsirë, po janë dyshe që në ta, që ka shumë yje, e thonë. Ha? Universi! Si? Universi! Si e ke emrin ti? Bravo, universi! E gjeti Ersa, universi! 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 Ti do shkruash universi. Do gjillosh, do shikosh ku është uja, ku është ajo, po një nga një, do t'i vendosësh këtu. Ja. Universi, d'akord? Universi do shkruash. Si, universi. Do t'i marrësh një nga një shkronjat, jo të gjitha. Gullisi ta shi ku është uja, ku është ajo, ajo, ajo. Ta, kur se juve, kur jemi në univers, është toka? Është. E koka, jo, koka. Jo, koka, toka. Êshtë këtu koka, ati toka. Tu toka. Pastaj është Hëna, pastaj është Marsi,
Pastaj është një tjetër që ka një rreth. Si quhet ai? Ai ka një rreth. Kush? Saturni. Pra universi do shkruani juve Saturni do shkruani. Jo juve, ti. Ti do shkruash universi. Ti do shkruash Saturni. Mine, jo juve, jo juve. Saturni, Saturni, Saturni. Je gati? Gati. 3, 2, 1, po! Vetëm një, vetëm një, vetëm një. Shpejt, shpejt. Nga një. Vendos atje. Bravo, bravo, shpejto. Kjo mori unë. Së, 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 a të urë në i. Së, a të urë në i. Jo, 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 mësë nga tërë. Mo. Më kam nga mimë. Bravo, bravo. Shpejt, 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 shpejt. Kusë është mi shpejti? Hajde këtu, hajde, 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 stop, stop. Marove ti, hajde këtu. Hajde këtu. Universi nuk maroj. Jo, jo, jo. Po se ka shkruaj. Loli na gatron. Po se ka shkruaj. Loli është nga Tresak. Loli është. Po se ka shkruaj. E ka shkruaj. Shkrua. Universi, Duart Rokike. Maroje para. Ka qenë për një gabim. Universi. Po ky sart. Sart. Ua, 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 ua. Ua, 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 ua. Saturni. Bravo. Bravo. Do më thënë, edhe se kemi mbaruar, edhe kemi për qikë mbratë. Hajde, s'ka gjë, s'ka gjë. Duart Rokike për edhe një se t'arroba emrin edhe një. Naemi. Naemi. Kullu Naemi. Vazhdojmë. Dy të tjera. Hajde. Hajde shpejt e shpejt. Tani. Vazhdojmë. Juve në këtë qamt, atje në kuveni në shkollë, keni shumë libra, shumë fletore. Keni fletore. Ari. Fort, fort. Ari. Ari dhe. Ari dhe tike. Keni fletore tjetë që shkruani? Gjuhës. Gjuhës, po. Keni dhe një fletore që keni lapsat me bojra. Dizatimi, dizatimi. Atëherë ti je, do prezantojmë një prisë nuk është kaq kollaj. Ti je? Unë jam Ambra Marku. Ambra në klasën e? Jam në klasën e 5 dhe jam 10 vjeçë, jam nga shkolla vi nga shkolla Beslidhja dhe jam një nxënës e shkollës Beslidhja dhe vi nga Lezhë. Dhe unë mendoj që ti je një nxënës shumë e mirë e kësaj shkolle. Po, mirë ka? Kjo është e vërtetë. Është e vërtetë. Dhe lënda jote e dashur cila është? Anglishtja. Anglishtja. Oh, si yes, yes, yes. Okay, mirë. Të prezantojmë dhe sa bukur je veshur. Mhm. Ti je? Ersa Kola. Ersa, dhe ti në shkollën? Beslidhja. Beslidhja në klasën e 5. 5. Ersa, çfarë mendon ti? Çfarë mund të jesh më vonë kur të rritesh? Çfarë mendon? Cilin profesion do të zgjedhësh? Ersa. Këngëtare ose balerinë? Ti do këngëtare sot? Po. Okej, okay, mirë, do të dëgjojmë pastaj. Edhe violiniste. Edhe violiniste. Po. Pra në fushën e muzikës, dikush nga familja të ka mbështetur në këtë gjë, kush të ka kush do që ti të bësh një artiste? Mami. Po pse mami? Ka patur ëndër mami e vogël të bëhet artiste apo është vërtet? Edhe mami këndon bukur në shtëpi? Ua, e kam dëgjuar unë. Po mami. Loli mos fol kot. Mami këndon? Këndon. Jo. Mami s'këndon. Mami, po kush këndon në shtëpi vetëm ti? Vetëm. Okej. Okay. Mirë atëre. Kjo një? Atëre, Loli shpego. Gjeli mbi gjati. Loli shpego çfarë do ndodh? Çfarë duhet të shkruajnë? Shiko. Jan disa zoq. Është papagalli, është ku do jun çfarë të them, harabeli. Po është edhe një që ja bën ke foleja. Qyka piku. Pra do shkruaj qyka pik apo qyka piku? Qyka piku. Qy, jo qy. Qu, qu. Se ky ka qyr, mos u ngatro. Jo, jo, çuka piku s'ka qyr. Çuka piku. Çuka piku. Kurse ti kishe? Bizati. Bizatini. O sa të mira çapi. Gati, kalamaja ndihmoni juve, kallzojani po. Dua muzikën. Bes, dua muzikën. Një nga një, një nga një. 3, 2, 1. Hola. Bravo. Bravo. Forta, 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 forta. Shpejt, shpejt, shpejt. Forta, shpejt, shpejt. Ha, forta. Më shpejt i bëre e vërtetë, mbarove, që ka pritur. Duhet rrokitje! Ke pasur.
Në fakt, nuk e di ke pa ndonjëherë ndonjë qytapik? Ja. Pre vërtetë se kështu në vizatim, nuk e pa ndonjëherë. Ja, po ti ke pa ndonjëherë fytyrë në vizatim? Si bash ka pa. Ke pa? Mirë, bukur, Loli na kënaqe me këto shkronja ti shkruan dhe vet. Uluni, mund të uleni. Dhe ne nuk do pëlqen ti shkrimi ima? Shkrimi yt nuk e di e ke vizatuar shumë pak, megjithatë. Loli të falenderojmë nëse nuk ka diçka tjetër se ne do vazhdojmë me fëmijët që na kanë ardhur nga Lezhë, do kënaqemi se kanë përgatitur po themi një koncert. Do ikësh? Iku Loli. Ta përcjellim me tuar trokitje Lolin. Kjo është Ambla Nikolli. Ambla Nikolli, në klasën? E dyta. Të shkollës? Beslidhja. Po, është shkollë muzike. Po. Me sa po kuptoj, sepse ju të gjithë keni ardhur me instrument muzikor, ti i bje violinës? Po. Sa ko, që sa e vogël ke filluar të bjesh violinës ti? Në klasë të parë. Që në klasë të parë? Të pëlqen shumë? Po. Që do me thënë, ti kur tritesh me ndonë të bëhesh një violiniste në këto orkestrat e mëdha, apo të pëlqen një profesion tjetër dhe pastaj ti bjesh dhe violinës? Një profesion tjetër. A, një tjetër? Po. Dhe të dukesh interesante, ti bjesh violinës. Po kjo profesioni tjetër, mund të adiun, qëfar mund tjetë? Doktoresh. Një doktoresh që i bie violinës, në fakt është një gjë fantastike, shumë e bukur. Një duart trokitje për shoqen, që ka ëndër të bëjë doktoresh, violiniste, ka gjëra të përbashkëta. Doktori, doktoresha me violinistën kanë ca gjëra të përbashkëta. Çfarë mendon ti? Çfarë mund të lidh? Çfarë është një fill që i lidh? Çfarë mund të kenë përbashkët? Violinistja dhe doktoresha, ndjeshmërinë, ë? Janë të ndjeshme si violinë. Okej. Okay. Po mirë, ti tani këtu ke ardhur në këtë moment për të recituar. Çfarë do recitosh? Vargjet e poetit ton të madh Gjergj Fishta. A, sa bukur. Unë jam gati të dëgjoj, gati jemi të gjithë? Po. Mund të recitosh. Fillo. Por si kënga e zogut verës, qival zon mblerim të prillit. Por si ambli fladirës, qëllmon gjitë e drando filit. Por si vala e bregu detit, por si gjamar fez gjetare, por si ushtima një tërmeti, një shtua gjuajon shqiptare. Ah, po, e ampël fjala saj, por si gjumin e një kërthi, por si drita plotës daj, por si gazi pa mashtri. Pra, malku e një i birë shqiptari, që këtë gjutë të përëndis, trashëgim që na i laj pari, trashëgim si alena i fmis. Edhe, ati, ju thaft, po, goja që përbuz këtë gjuhë hinore, që në gjutë huaj, kërsa është nevoja, fletët vete, lem pas dore, në përgju shqipe, bota mbar, kam ju njof se qëfis ju keni, kam ju njof t'ju për shqiptar, tri manza se kur se jeni, prandej, pra, ne do një fisin, mali, bregu, edhe malësia, prej një goje sot brorisim, me gjutë vetën, rov Shqipnia. Bukur, sa bukur ke fol, edhe me në gjuhën tënde, në dialektin tënd, sa bukur, sa pastër ke folur, sa e zonja je që e di e ke mësuar për mend, dhe interpretove shumë bukur. Kush e di sa prova ke bërë ti në shtëpi? Ke bërë shumë prova në shtëpi? Po. Para pasqyrës, ë? Eh? Sa edhe kështu me duar, ë? Eh? Apo të ka mësuar njëri? Kush të ka mësuar të interpretosh? Mami. Mami, duart trokitje për mamin. Mami duhet të jetë aty apo jo? Okej, okay, mirë, ti do ulesh, pastaj do të interpretosh me violin, të marrim një tjetër. Kush do vit të interpretoj këtu? Hajde, hajde. Wow, wow, po kjo lulja e zezë, një kusht ka veshur kaq bukur ty vet apo mami? Mami. Mami, atje mami, mamat. Ti e ke emrin? Aurora. Aurora, dhe mbi emrin? Marku. Aurora Marku, që është në shkollën Beslidhja, në klasën e? Par. Në klasën e par, më duket je me voglaj grupit apo ka më të vegjel aty? Ka më të vegjel, thotë. Si e ka emrin ajo shoqja që thotë aty, e shoqja jote, që thotë ka më të vegjel. Kush është me vogla? A, është ajo, okej. Okay. Çfarë do bësh tani këtu? Përse ke ardhur këtu? Me çfarë do na kënaqësh? Unë do të kënaqur me këngën Mora Fjalë. Ti do marrësh fjalën, ne do të dëgjojmë, jeni gati dhe ju të gjithë e dinë këtë këngë, po do të fillojë njëherë. Po pra, do ta shoqëroni, po do fillojmë, do ta mbash mikrofonin? Po. Fillo.
Mora fjall, mora faje, mora vargun e mora qarkun. Me thur kong, me thur kong, bash legendart, ti këndoj. Ti këndoj, adenja shart, ti këndoj. Ta sa vje, ta sa vje, se she preka si në rere gjakun. Ta sa vje, ta sa vje, se she preka si, ta sa vje. Tarsa vjet dhe Mitrovicën, tarsa vjet. Bukur, kjo është një këngë e cila sigurisht sot në këtë ditë këndohet shumë, do interpretohet përsëri këtu në studio, sepse ne kemi dhe të ftuar të tjerë. Po ti e këndove bukur, mua më pëlqen, do të bësh diçka tjetër, ose të përshëndesësh në njeri, ose këtë duash atje në shtëpi. Kush të ndjek ty në televizor, kush të shikon ty në shtëpi? Kush të ka merak në shtëpi? Mami edhe babi. Mami edhe babi, mami ne kemi këtu e përshëndet, babin përshëndet e se po të shikon në ekran. Ashtu. Kaq, mbaruam? Pa. Faleminderit, tjetër kush do vi, hajde nga këta fëmijët e Lezhës, tjetër me një interpretim, hajde dashur, me violin. Me violin. Çfarë pjese, pjesë është kjo që do luash ti me violin? Është një valle. Është një valle? Malësore, më duket. Malësore. Ti do të bësh violiniste apo dhe ti violinën e ke thjesht për të në kohën e lirë, jashtë mësimeve? Më pëlqen violina, por duhet që të bëjmë edhe diçka tjetër. Kam një pyetje unë. Çfarë ka, sikur të duam ne të vim, un kam ardhur shumë herë në Lezhë, po si mund t'i themi njerëzve të vinë sa më shumë të vizitojnë Lezhën? Çfarë ka të bukur? Çfarë mund të shikojmë në Lezhë? Lezhë është një qytet shumë i pastër dhe është shumë i bukur dhe ka shumë artist. Ka shumë artist. Është i pastër, është i bukur, ka dhe vende të cilat ne mund t'i vizitojmë, vende që kanë të bëjnë me historinë tonë, me kulturën? Po. Si për shembull? Si për shembull Varrin e Skënderbeut. Mhm. Dhe mund të vizitojmë varen e poeteve e tjerë. Dhe Kalan, apo jo? Mirë, atëherë unë nuk po të ngacmoj më me pyetje, sepse ke pak emocionin e artistes që do të interpretosh këtë pjesë. Në rregull? Gati? Ta dëgjojmë? Ta inkurajojmë me një duart trokitje, t'ja nxjerrim dhe pak emocionin. Shubin artilati, mësik, hajte të pajte se... Dua pyetjen e fundit që ka të bëj me... A, si me ndonë ti u knaq mësuesja, me kë mësuese punon ti? Me profesorin. Profesorin, u knaq, si e ka me profesorin? Në përshëndes, sepse a i punon me ty me siguri me shumë pasion. Po, përshëndes, edhe kam shkuar me të dje, fakt. Dhe zysha që kam pasur ka qenë zysh Kristiana. Ti përshëndet ti të dy, edhe zyshën edhe profesorin, që të rinë ka qafër, apo jo? Faleminderit, ulu e dashur. Jeni gati të këndoni një këngë ju që porini kaq urtë? Kënga që ju duhet këndoni tani, është ajo kënga shumë urime për ty. Po pse e duam këtë këngë? Kush mund ta ketë ditëlindjen?
Un ja, kush? Kleoni. Kleoni ka ditë lindjen sot, e kuptuat edhe ju. U bëfshi 100 vjeç. U bëfshi 100 vjeç, uro, çfarë do urosh? Si do ta urosh? U bëfshi 100 vjeç. Ja, thot. Koi, ti si do ta urosh? Çfarë do ti urosh Kleonit? Dhe 100 vite të lumtura. Të lumtura. Kush ka një urim tjetër? Një urim tjetër në studio për Kleonin? Po, urdhro. Urdhro mikrofonin. Gëzuar edhe 100 vite dhe shpresoj që të arrish majat në jetë. Të pëlqeu kjo urim? Gëzuar dhe shpresoj të arrish majat. Dhe kur shoh që a thot arrish majat Kleon, situati për çmaja e ka fjalën, çfarë do të arrish ti në jetë? Cilat janë dëshirat e tua? Me arrit pasionet e mia. Çfarë janë? Pasionet. Për shembull, mund të thuash ndonjë pasion tëndin? Këngë. Do të bësh këngëtar? Po. Ah, super. Uroj që të bësh një këngëtar i madh i famshëm, po mos haro këtë studio këtu ku jetën. Michel, çfarë do thuash ti Dora, ha, çfarë? Kleon gëzuar dhe 100 vite të lumtura dhe shpresoj që çdo gjë të ecë mbar. Patjetër. Patjetër na duhet. Prit edhe një urim tjetër përpara se Kleonin ta lëm të këndoj. Po, po. Zemra ta kesh mirë edhe të bësh 100 vjeç edhe zemrën ta kesh mirë edhe ti kesh lulet e mbarura. O sa e mirë që je ti një duar trokitje, e kuptuam, e kuptuam çfarë do thoshe. Unë harrova emrin tënd. Ti ishe si e kishe emrin ti? Arja. Ah, Arja të uroj shumë bukur. Urim shumë i bukur. Atëre, nuk është e rastit që ti për të kënduar ke zgjedhur një këngë që ka të bëjë me një ditëlindje, në përvjetor të ditëlindjes time. Është një këngë shumë e bukur. Një këngë e hershme kjo dhe mua m'pëlqen shumë kur fëmijët e sjellin përsëri në studio ta këndojnë. Je gati ta këndosh? Mikrofonin gati. Ta dëgjoj. Në përvjetor të ditëlindjes tënde ke plot dhurata mbi tavolinë. E mbi dysyre një glob të vogël, çokët e klasës sa kanë në sjell. E mbi dysyre një glob të vogël, çokët ta kanë në sjell. Letë, letë për qarë, globi rotullohet. Qellore në për kristale, fluturon glombi e mban mbi shpirt. Rrugë dhe pemë, zogje limane, zjarë qytete që në latë ndrit. Shpresa e njërës edhe tu vane, glombi e mban mbi shpirt. Letë, letë për qarë, glombi rotullohet. Që nuk e di në shkollën tuaj bëjnë aktivitete artistike? Po. Dhe ti këndon? Po. Këndon. Po në festivale ke marr pjesë, në festivale të këngës për fëmijë në Lezhë ose në Shkodër, ke shkuar ndonjëherë festivalin e Shkodrës? Po. Ke shkuar? Po, edhe në Tiranë. Edhe në Tiranë. Po. Merr pjesë gjithandaj në festivale. Ah, sa bukur, shumë mirë. Dhe unë t'uroj suksese në vazhdimsi. Dhe të pres përsëri në studio me një këngë tjetër. Po ne, unë
Ju thash juve që ka ditë lindjen Kleoni, po ne e kënduam këngën shumë urime për ty? Ta këndojmë këngën që të ulesh duke kënduar ne dhe ti duke marrë urimet nga gjithë studio, gati jeni? 1, 2, 3. Shumë urime për ty. Shumë urime për ty. Shumë urime për Leoni. Shumë urime për ty. Gëzuar, t'uroj dhe unë, gëzuar dhe sa më marë. Atëre, vazhdojmë. Tjetër nga grupi Lezhës. Hajde ti zemër. Sa bukur je veshur. Pu. Me një kostum të mrekullueshëm, më duket mirëditor. Mirëditor është kostumi? Mirëditor, i njihni dhe ju kostumet popullore apo jo? Shumë bukur. Këtë kostumin e vesh kur bën shfaqje? Hm? Bën një aktivitet në shkollë? Po. Pa. Çfarë do bësh? Do këndoj dhe aktroj. Edhe aktroj. Po, me aktroj çfarë ke parasysh? Çfarë do aktrosh? Do aktroj me Aurora Markun. Hajde Aurora. A, keni ndonjë pjesë të dy, a? Po. Ta mbaj unë mikrofonin. Pa, hajde këtu, hajde këtë nga ana tjetër. Çfarë është kjo që ju do aktroni? Me sa duket ju pëlqen teatri, a? Ju pëlqen të bëni aktore, ju pëlqen filmat. Shikoni ju filma ose shfaqje teatri? Po. Ka lesh, po? Po. Ka shfaqje për fëmijë në lesh? Unë nuk e di. Ka shfaqje për fëmijë? Po. Ka. Mirë, si është kjo pjesa? Na shpjegoni çik qesi se po shikojmë një shfaqje këtu. Si është kjo? Ma shpjego pak. Çfarë jeni ju të dyja? Në rolin e kujt jeni ju të dyja? Kesh në rolin e vajzës, unë jam në rolin e nënës. Pra, ti e vajza, ti e nëna, nëna mami do me thënë, jo nëna gjyshja. Apo gjyshja. Nëna gjyshja. Kush fillon, vajza apo gjyshja? Gjyshja. Ha, moj gjyshja. O, kush shumë ka ardhë, o, lumi nana për cusën e vetë, pa hajde herë, o shpërt. Haj, nan, që kemi e të mori mali për mua? A, shpirti, nan, sa më nërde, a të rëpsi shilak e shpia, këpsh naja ke një mjel, o shushë se harova, zon e zol, si janë, a janë mirë, se i lupa ka bona i piktamel. Nan, shife, pas ka ba Luizi këng të re. Oj, cuc, unë të fëllë për halët e shpis, ju menën telefona. Vini e shkoni, menone nuk fëllë një asi fjallë. E ju breziri se jeni ba. Ka qëse? Jo, kur thash kaq, në fakt, doli ideja. Do me thënë, e kuptuam që të gjithë që kjo nëna, kjo gjyshja, do të bëj të bisedoj me mbesën, mbesa e ka mëndjen të celulari. Pra është një vrejtje që i bëjmë ne mbesave, kur vjen nëna që do të bëj një bised, apo mamaja, apo një shokë një shokë, nuk do të shofim celularin, aq më tepër me nënën që të pyti qaj pyti ti, a ka bërë lopaj qumësh, a ka qaj theme, se nuk e kuptova mirë. E pyti për shumë gjëra. Po. Dhe kjo su përgjigj fare. Po. Kjo tha vetëm, Luizi tha, Luiz Rendi, qa kështë e bërë Luizi? Luizi. Pas ka bërë këngë të re. Ka bërë këngë të re, në fakt e kemi shumë gjallë, Luizin. E përshëndesim. Mirë, si do vazhdojmë, mua më pëlqeu. Si do vazhdojmë tani, qëfar do bësh? Me një këngë. Një këngë. Ja kam thën lule si fjall,
klasë je sart? Në klasën e tretë. Në klasën e tretë. Kam idenë që ty po të shikojnë tani. Shoku i të ngusht i klasës, cili është? Parit. Parit. O, Parit. Ja, ku, te drita e kuqe. Përshëndetje pak Paritin. Ej, Parit, kemi ardhë në studio në televizionit, në emisionin për fëmijë. Do vizhe ti? Her tjetër merë Paritin me vetë, okej? Okej. Ti ke zjedur vetë këtë instrument qiftelin, që është karakteristik si instrument, sigurisht për pjesën veriore të onën të Shqipëris. E ke zjedur vetë, apo dikun familjen tënde është traditë qiftelia? Jo, e kam zgjedhur vetë. Të pëlqen tingulli i qiftelis, apo mënyras, nuk e ditë, pse të tërej qiftelia? Nga që është e bukur edhe më pëlqen tingulli. Gati e ti? Po. Gati. Tjetër, ti do këndosh. Kam idenë që nëse në shkollën tuaj, nuk e di çfarë aktivitete bëhen, por nëse do bëheshin sfilata mode, që ju vajzave ju pëlqejnë shumë, ti do të mirje një vend fundin e parë, mendoj unë. Pse më krijohet kjo përshtypje? Bën ju sfilata? Nuk vëmë shkollë, po unë kam marrë pjesë në vendi që kam bërë sfilata. Sikur ta dija. E shikon që ma mori mendje? Ke marrë pjesë, po themi me shoqjet në lagje, në pallat apo ku? Jo, me të vërtet, kam marrë pjesë me Aurorën. Po? Dhe... Qfar keni, ku e keni organizuar këtë sfilat, po themi? Një e kam bërë vetëm, kur kam qenë e vogël në Lezhë, edhe një në Durrës. Dhe një në Durrës. Edhe unë, kur kam qenë e vogël, aty të shkallat e palatin, mblidheshim me shoqet, edhe bënim 1, 2, 3, kush bën poza më të bukura. Edhe bënim gjithë kështu. Qoni, qoni. 1, 2, 3, kush bën poza më të bukura. Ulluni, bukur, bukur. Ndërsa ti, ketë njerë si në atë sfilatën që ke bërë atere kër ishe vogël. Pa, ketë njerë, bëj një kalim, kështu si ecin në ato modelet, fotomodelet. Ketë njerë. A, bukur, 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 bukur. Pa, edhe një këthim. Shumë bukur. Duar të rokitje për shoqen, që eci me shumë elegancë. Atere, ti, qëfar do bësh? Do këndoj këngën valsi lumturisë. A, një këngë, është guzimi mathë, sepse kjo është një këngë e një këngëtare të famshme që ka Shqipëria. Vaçezela, duar të rokitje për guzimin e shoqes, unë me ndoj që të da këndosh bukur. Gati. Sa knaci kur do gjoj
atër Bashk me pranveru me ty lullëzoj Lullë ploter që në shpirt më gjëraj Falsa falstia Bikët bukrin atë U shato nëjë përshko Kur shpërthe një të re La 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 Shumë emocion. Po ti këndon shumë bukur. Faleminderit. Këndon shumë bukur, ka një zot të mrekullueshëm. Një mrekulli. Po ti ku? Ka zëri shumë të lartë. Si jep jam mikrofonin Çoko, koi, çfarë? Kjo është kanto. Çoko në këmbë se nuk dukesh, hë. Kjo është kanto dhe mua më qen shumë kanto ja. Kjo është kanto. Ti ke kënduar shumë bukur, ke një zot të mrekullueshëm. Po pra. Faleminderit. Merr pjesë Në për aktivitete, në ndonjë festival ke marrë pjesë? Po, unë kam marrë shumë pjesë në shumë aktivitete. Po, në festivalin e fëmijëve mbarkombëtar në Shkodër? Do marrë pjesë tani, me një këngë timen. Me një këngë tënde? Po. Zë me thonë me një këngë tënde? Po, e kam shkruar vetë. E ke shkruar vetë. Kujdes në festivalin e Shkodrës, ju që do merrni pjesë, sepse keni një konkurente të madhe, vërtet të madhe. Po, më habit që pas ke shkruar vetë. Të po, ka ndihmuar dhe çik mami tani. Sa një çik? Një çik si shumë mendoj. Po. Po mami shkruan muzikë? Nuk është, po asaj i pëlqente muzika që shkruaj ka qenë e vogël dhe vendosi duke për të më shkruar një këngë. Duke pritur mua dhe motrat e mia në përkurse. Sa motra ke? Dy motra. Njëra është aty Aurora jo, dhe një kam të shtëpia. Aurora, ti po. A jeni motra të dyja? Po. Dhe një tjetër është në shtëpi? Po. Sa vjeç është? Ajo është 3 vjeç. 3 vjeç, më e vogla. Ajo po shikon atje në ekran. Po përshëndeteni dhe thuani me emër, kush drita kuqe. Përshëndetje motrën e vogël. Ciao Dea. Ciao Gea. Dea. Dea. Dea me këpori. Me kështë? Babi. Me babin. Ciao Dea me babin. Sa i mirë babi që mban Dea. Ndërkohë ju keni ardhur këtu në studio. Jeni të mrekullueshme. Mua më kënaqe shumë, më le vërtet pa mend se nuk a merrte mendja që një këngë aq të vështirë ta këndoj aq bukur. Çfarë të pëlqen të bësh kur të rritesh? Më dhon, çfarë mendon? Këngëtare sigurisht tani. Po ç'ka të pyes, edhe unë këngëtare, po këngëtare, mi këngëtare e famshme, do të jesh në skenat e Shqipërisë, unë them edhe jashtë Shqipërisë. Dhe këtë studio nuk do të harrosh atë. Hajde ti me violin. Me violin, ti ishe je në klasën e parë, të dytën, në klasën e dytë në shkollën gjithmonë Beslidhja. Dhe çfarë do luash tani? Tani do luaj pjesën e violin Yll i Vogël. Yll i Vogël. Hajde ta ndjekim yllin e vogël. Qetësi, se ka një yll të vogël këtu. Thank you.
parë trokitje për sjellim shoqen. Është një ulli vogël atje, ku është një bebe, është një fëmijë vogël atje që ka ardhur me mamin. Një nga lezianët më të vegjël është ky. E kujt është? Motra. Kjo është kjo vllai, jo, vllai Ersës. Ersa, kush është Ersa? Edhe se Arsi. Është vllai, po ti pse u afrove? Është vllai vet. Është vllai. Vllai. Kam 4 fëmijë, po një s'e kam marrë me vete. Ke 4 fëmijë? Po, dy vajza, dy djem. Simpatike, ti kesh me je? Faleminderit. Ky është më i vogli. Ka ardhur te ky në studio sot me ke. Sot mbush 6 muaj. 6 muaj. Duar trokitje happy birthday shumurime. Si e ka emrin? Ensiar. Ensiar, shumurime për ty. Shumurime për ty, shumurime për Lenciarin, shumurime për ty, se më shikon mua japit. Kur të rritesh dhe pak, do vish për sëri. Ti kesh me jetë dhe sa më mbarë, i ke fëmit shumë, shumë të mirë. Eftova këtu në studio, se po shikonte dhe po dëgjonte me shumë vëmendje, dhe është më i vogli në studio. Ne do vazhdojmë, d'akord? Ne do vazhdojmë, shtë që u knak duke parë vlajnë. Valë malësore në vjelin. Hajtë, ta dëgjojmë. Faleminderit me Duart Trokitje.
bukur, bukur, ullin në përvënde. Hajde një këtu i divantarit, shumë bukur. E po, fëmijët e sotëm janë vërtet artist, çdo gjë ishte spontane, e festuam dhe në mënyrë pak të përgatitur, po më shumë spontane, të papritur, edhe pavarësinë e Kosovës me valle, bëm një koncert shumë të bukur. Ti e ke emrin? Risita Simone. Kurse ti? Ne kam Artemis Dita. Shoqet i përcjellim dhe Lezhë, përveç se është një qytet i bukur, përveç se është një qytet i pastër, siç na tha edhe një vajzë më përpara, ka edhe tradita të tjera shumë të mira, për shembull të gatimit. Na kanë sjell një gatim shumë të mirë, duhet jetë shumë e shijshme ajo që do vi tani. Unë ju ftoj ta ndjekim sepse e kanë përgatitur atje dhe kanë sjell këtu në studio. Është gatim karakteristik lezhian. Ta ndjekim. Titi Taketi, unë jam Aurora Gjoka, jam 7 vjeç, sot për juve dhe përgatisim një fli të cilin e përgatisim në natyrë, sepse e bëjmë saqë. Tu kemi vendosur saqët për të ngrohur, e janë me mua ju lutem. Si që shihni, këtu kema përgatitur gjalpin e shkrirë dhe brumin. Sa po kemi hedhur brumin në tepsi, dhe tani do i vendosim saqë. Të dashur miq, ky ishte përfundimi i përgatitur me shumë dashuri për juve. Ju bëftë mirë, faleminderit! Ja ku erdi dhe flia, kjo është flia që ke bërë ti, ëh? Sa e mirë duhet të jetë. Po, si të bëjmë që ne duhet vazhdojmë emisionin tani? A ta vëm aty mbrapa dhe unë ta ha pastaj? Ha? Unë do të haj gjithë të mua ma kësë jelë gjithë? Po. Unë edhe t'jap kujtë dua, oke? Okay? Po. Unë t'falenderoj shumë. Të lumë shim duart, edhe të put. Falenderit. Ta duart përkasim qokin se i kam shumë kjesë të një që gatuar. Prita marur, ma vura aty mbrapa, që të kur marur emisionin ta ha. Mirë? Ashtu. Falenderit, falenderit. Mirë, u knaqëm. Ne të gjithë të vit, të gjithë fëmijët që më erdhën nga Lezhë, sot të vinë këtu afër meje, sepse dua t'i përshëndes të gjithë. Dhe me të gjithë, ata që ti nga Lezhë ke ardhur? Ti ke ardhur nga Lezhë? Po? Ja. Të gjithë fëmijët këtu, përshëndesim të gjithë mësuesit të shkollës Beslidhja, që i kanë kaq të mirë fëmijët. Urojmë që të ketë sa më shumë aktivitete artistike dhe t'i sjellim këtu në studio. Faleminderit, faleminderit. Ju mund të largojni se ne do vazhdojmë me pjesë të tjera të emisionit. Ja ku jam tu te kjo tavolina që mua më habisin fëmijët gjithmonë. Për shembull, më pëlqen ti je Edoni? Eden. Eden apo Edon? Eden. Eden. Po mbiemrin si e ke ti Eden? Abedin. Sa vjeç je ti Eden? Unë jam 7. Në shkollën? Bashkim Fina. Jemi me mësimet ti? Shumë mirë. Cila është lënda që ti të pëlqen më shumë nga të gjitha të tjera? Matematika. Matematika? Të të bëj unë ca pyetje matematike, ti më përgjigjesh mua tani? Je i gatshëm? Okej. Okay. Jo, një herë tjetër. Tani mua më pëlqen të shikoj çfarë ke sjell ti këtu në studio. Këtë e ke për ti? Po, me ndihmën e mamit. Ti me ndihmën e mamit. Shiko dhe mami. Edhe mami pikturon dhe ndihmon. Po këtu çfarë ke sjell? Kjo më pëlqen shumë, duket shumë e veçantë. Çfarë është këtë? Këtu kam bërë flamurin e Kosovës, po kanë rënë fasule. A, shiko tani. Këtu ishte bërë, po na kanë rënë e fasulet, janë aty te qesja. Ishte bërë flamuri i Kosovës. Është një ide shumë e bukur, po disa nga këto fasulet kanë rënë. I ke ngjyrë veti, i ke ngjyrosur vet? Me ndihmën e mamit. Mami që të ndihmon ty, sa e mirë që është. Ku the njëherë, jepi një përshëndetje mamit edhe. Një përshëndetje. Do t'i thuash ndonjë fjalë të mirë mamit? Për shembull, mami të dua shumë, apo këtë më shumë ti se kështu pyetin fëmijët e vegjël. Do të dy patjetër, po. Do ta puthësh mamin kështu që të ndihmon? Ku dhe me dorë. Ashtu. Vazhdojmë, çfarë ke sjell ti? Unë kam se i pita qif. Po, po, nxjera, bëj gati. Ndërsa ti? Unë që e Stacy dhe kam pasion pikturën. Pikturën, Stacy. Stacy me laps. Të pëlqen vizatimi me laps? Po. Qa shkolle e ti, Stacy? Te qim vjetore në Kamës. Në Kamës. Pa. Më vjen shumë mirë që ka ardhur sot në studio. Kam idenë që do kesh pikturuar, vizatuar që e vogull fare. Për shumë sa vjeç? 5 vjeç, e këshumë. Kjo 5 vjeç? Po, mund në e tregosh dhe vizatimet e tjera?
Po ti mor Michel, çfarë ke sjell sot? Nga që mua më pëlqen shumë muzika, më kanë sjell disa njerë me ca vegla. Pas shikoni, shiko sa bukur Michel. Mua më pëlqen gjithmonë vizatimet e tua. Janë disa fëmijë me instrumenta muzikor, ku ka më bukur se muzika? Shi sa bukur? Bukur shumë. Po ti je këtu midis tyre fëmijëve? Michel, më duket ti aty me bateri. Ti ai që bie baterisë? Apo je me një duar trokitje Micheli? Michel, mos je ky që i bie baterisë apo ai që i bie kitarës? Jo, në fakt mua më pëlqen më shumë kënga, po aty e pa sepse ajo që këndon doli gocë edhe. E kuptova. Doli gocë, doli çun. Po vazhdojmë. Po ti çfarë ke sjell? Kush do të tregoj një pikturë tjetër? Urdhra. Ha më çam në tregosh. Kam sjell. Kam sjell. Një. Një. Planet. Ky është një planet eden. Pa shikoj. Mbaj një çik, më ndihmon çik eden. Ky është një planet. Po. Është një me Një kështu, me pemë edhe me shtëpi edhe me... Arja, shiko sa bukur. Ja një shtëpi, ja një shtëpi, kute, a një shtëpi e bukur. Në fshat duhet jetë kjo, besaj, në fshat, shumë e bukur. Ja dhe një shtëpi tjetër, oh, gjithë të vizatime, ja dhe një shtëpi tjetër, që ka bërë Arja sa bukur. Falemderit edhe në që më ndimon. Edhe lule. Edhe një lule, edhe një lule. Arja, ti do vish prapë në mision? Do vish. Po ti çfarë do më tregosh, duar trokitje për Arjen? Unë kam bërë një përqetin të ndë. A, shikoni të dashur fëmi, më ka ardhur një portret, sepse më duket në emisionin e kaluar në thashdo, më bësh një portret? Ja ku jam unë, a shikoni sa më njëtë? Më njëtë asë më njëtë fare? Më njëtë, më njëtë. Të njëtë. Wa, një duar trokitje për ty. Sara, Sara më ke bërë shumë bukur. Tjetër? Qfar do më të regoni tjetër? Kam bërë stinët. Pa? Shiko, shiko, 4 stinët e vitit, të? Pram vera, vera, vishta dhe dimri. Bukur! Një duar trokitje për shoqen që ka bërë shumë bukur stinët. Po kjo tjetra qfar është? Kjo është nata dhe me një dritë. Shikoni natën që na është ndezur vetëm një dritë. Ja, pra kjo është nata dhe është ndezur një fener. Bukur, tjetër? Se këtu kam bërë një mur me disa zoq. Ja, një mur dhe disa zoq. Bukur. Mirë, po ti çfarë ke sjell? Unë kam sjell. Mbaj mikrofonin vet dhe ma shpjego. Unë kam sjell kullën e Parisit. Ja dhe kulla e Parisit. Ai ka bërë bukur apo jo? Grupi. Bukur. Pastaj? Kam vizatuar dhe luljen e diellit. Ja dhe lulja e diellit. E dini ju çfarë kuptimi ka lulja e diellit? Çfarë kuptimi eden? Mi jep mikrofonit lutem. Çfarë kuptimi eden ka? Lule që është me diell. Pa. Kjo është përgjigje. Është një lule që është me diell. Këtë kuptim ka? Pa. Mirëqenie. Ha mor Michel, çfarë kuptimi ka? Ajo lule prandaj quhet lulja diell sepse është formuar nga dielli. E, është si diell, është si diell. Mirë. Me duar trokitje i falenderojmë piktorët tan të vegjël. Dhe te kjo tavolin do t'jemi përsëri në emisionin tjetër me të tjera piktura. Atëre, çohu Eden se djej voçkël, hyp të sipër që të të shikojmë të gjithë ose hajde këtu me mua se do bëjmë mbylljen e emisionit. Hajde shpejt, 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 shpejt. Hajde shpejt këtu, do ndajemi bukur me muzikë, se sot tam që jemi në fest, gjithë shqiptarë kudo që janë. Do ndajemi bukur, hajde dhe ti këtu, hajde me mos, hajde të themi një mirupafshim. Mirupafshim në programin tjetër. Mirupafshim, faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.